Zyra Vendore e Arsimit Parauniversitar në Shkodër ka prezantuar këtë premte analizën vjetor të punës këtij institucioni për vitin 2023. Në fjalën e saj para drejtues të shkollave dhe mësuesve, drejtore e ZVA për Shkodër Brisela Kadia tha se mbyllëm një vit me sfide dhe arritje, por dhe me rezultate që kërkojnë më shumë përpjekje nga të gjithë ne, pasi sistemi arsimor është në revolucion të vazhdueshëm. Gjithashtu Kadia tregoi objektivat që ZVA për Shkodër kërkon të realizohen. Mbyllëm një vit me sfida dhe me arritje, me rezultate të përmbushura, por sigurisht edhe me rezultate që kërkojnë më shumë përpjekje nga të gjithë ne për të realizuar. Ajo që ka është më rëndësishme është që sistemi arsimor është në evolucion dhe shpeshherë në revolucion të vazhdueshëm, dhe që ka na i shton më shumë përgjegjësi dhe veçanërisht në rrit pritshmëri për rezultatet në fushat tona specifike të veprimit, në punën tonë të përgjithshme. Të vazhdojmë të ulim numrin e klasave kolektive, të ofrojmë 100%, pra të vazhdojmë të ofrojmë 100% shërbim mbështetës për nxënësit në AKE, të përmirësojmë renditjen e shkollave në rang kombëtar tashmë në dy vitet e ardhshme, të shtrim projektin Art, Zeje dhe Sport jo vetëm në ato 9 shkolla që ne kemi, po ta shtrim edhe në dy shkollat e tjera, të vazhdojmë të konsolidojmë shkollën institucion të hapur për prindrit dhe komunitetin, të kemi një mirë funksionim të rrjeteve profesionale, të jemi tërheqës dhe të dim të përfitojmë projekte dhe investime veçanërisht nga pushteti vendor, por jo vetëm, ne na intereson edhe nga organizatat të ndryshme jo fitimtëruese që t'i qasin me institucionet tona arsimore, të rrisim investimet në bazë materiale, didaktike, laboratoreve tik dhe palestrave në institucionet tona arsimore. I pranishëm në prezantimin kësaj analize ishte dhe drejtori Draplezh, Hasan Muça. Ai kërkoi orientimin e nxënësve drejt arsimit profesional, i cili mbetet në hije, një mesazh që kishte edhe për punonjësit psikosocial. Mos harroni që ne vërtet i orientojmë nxënësit në atë çfarë duan bëjnë për të ardhmen e tyre. Po mos harroni diçka. Edhe orientimi drejt arsimit profesional, i cili në momente veçanta nga ana jonë, mbetet di sinonimi. Në qoftë se të gjithë nxënësit nuk do jenë në gjendje për të vijuar gjimnazit, atëherë ne t'u japim mundësi që t'u orientojmë drejt arsimit profesional. Në mënyrë që nëse ata të kenë një zanat, një zanat që duhet të shërbejë aty, të shërbejë familjet e tyre dhe vazhdimësisë tyre për të krijuar pasaj dhe për të zbutur sa do pak ato klimat e ndryshme sociale që e pasërin edhe na mundojnë edhe në rëndojnë në jetën tonë të përditshme. Do vazhdoj të atheksoj dhe të arritheksoj. Vazhdoni, kërkoni sa më shumë nga punojësit tam psikosocial që të qëndrojnë pran jush edhe për kolektivat në simor, por edhe për nxënësit. Në mënyrë që punojësit tam të shërbim psikosocial, mos jenë thjesht si ato turistë e levizës, por ama të japin produktin e tyre dhe në bazë të produktit e tyre ju të keni mundësi për të artuar planet dhe nga tjetër për të gjetur rrugët për problematikat dhe më të ndryshme që mund t'jene në institucionet tuaja arsimore. Prezantimi analizës u zhvillua në ambientet e Universitetit të Shkodrës Luiç Kurekuqi.